Presidenti Amerikan Barack Obama ka bërë fluturimin e parë në avionin e ri Presidencial Air Force One. Në të vërtet avionin nuk është i ri, madje mbetet i njëjti, por në vetvete ka pësuar disa ndryshime gjatë vitit të fundit, gjë që e bën të ketë një status të ri dhe ndryshime që do ta bëjnë të funksionojë si i ri. I mpritur në bazën e Andrews për të nisur më pas në drejtim të aeroportit të New Yorkut, Obama u prit nga 50 anëtarët e ekipit logjistik presidencial që u mor me mirëmbajtjen dhe rregullimin e avionit. E ndërsa kreu i shtëpisë të bardhë përmirëson logjistikën e tij të udhëtimit, rivali i tij në zgjedhjet e nëntorit, Mitt Romney, dhe republikanët e kanë ngritur në 101 milion dollar mbledhjen e fondeve gjatë muajit korrik, duke tejkaluar për të tretin muaj rresht shifrat e mbledhura nga presidenti Obama për të njëjtin qëllim. Obama dhe demokratët kanë arritur të mbledhin vetëm 75 milion dollar muajin e kaluar. Sondazhet tregojnë se kandidatët presidencial janë bërthyer në një garë të ngushtë për shtëpinë e bardhë, me një avantazh të vogël të presidentit aktual Obama.